dini dhe imani kërkon kujdes të sinqert. Që feja, dini, nuk është si asgjë tjetër në dynjë. Ti mund është me marrë diplomë pa e meritu. Mund është me marrë titull shkencor pa e meritu. Mund është me marrë pozitë shëqërore pa e meritu. Mund është me marrë post politik pa e meritu. Mund është shumë gjana me i fitu në dynjë si meriton. Ama dini nuk mund është me marrë, me jetu me te dhe me përfundu në te pa e meritu. Majnë e men, kjo shumë është me rëndësi. Nuk e manë Allah unë dini për hatër asë këndë. Asë pejgamber të Zotit. Asë shëshnuz dhe tymve. Asë ulemat. Asë evliat. Asë njëzit e thjesht. Kërkan nuk e manë Allah unë dini për hatër. Allah unë këtë dini e manë vetëm atë njëri që shef se në zemën e ti ka bardhësi edhe ka iman dhe ka çka dashuri për veprat mira dhe ka urejtje të qijave. Vetëm atë njëri që shef se në zemën e ti ka dëshirë për pendim dhe ka kërkim falet e Allahu kujdes për gabimet eventuale që i ban. Atë njëri Allahu e ndihmon, e përkra dhe e mandi. Ama kush se ka zemën e mosht me iman, se ka të bardhë, se ka dashuri për ibadete, urejtjen e mëkateve dhe kufrit, s'ka domethënë gatishmëri për pendim dhe kërkim falje, atë njëri Allahu se manë fejmë. Në momentin e parë, mas disa momenteve të para, e ndjerë shesh atë që kanë zemër, e ndjerë shesh kufrin e ti. Ky din është me zjedhjen tane. Ti e zjedh, a kime qenë musliman, a s'kime qenë musliman. Ti dhe veprimet e tuja, s'ka këtu hatër. S'ka këtu hatër. Se në kom, e ki pasat traftar, traftarë, kanë traftu keqë që është në komptare, për jesin alata komptarë, bile të mashtrejnë, petë kërë matë malë komptarisë. Ka mundësi, sepse qdo kush jep sëqarimin e vetë kontributit komptarë. Ama ndinë të Allahut, nuk të manë Allahut për hatër. Këtë dënjoja mu që me tonë musliman, nëse ti si e musliman të Allahut u gjeral, nuk banë do bia e kunisentë. E para në dynjo, do të vjenë momenti ku ka me dalë nga goja jo të kufri i qartë. Po, ma e keqë se kjo është ditën ku dashë para Allahut, nuk bëndë dobi lafdi i njerëzme. A dyve që e që kinë zemrën të anë dhe që ke dëshmu me punët e tuja. Kjo është me reselje shumë me nësi me kuptu se cili për neve. Si të mos të rritë. Në këtë dinë ki me metë, aqë se Allahut ka me pa në zemrën të anë dhe iman. Dhe gati shmëri për në shtrim dhe respekt më dhisë Allahu të gjelar. Në ato momente që s'ka kësi loj shenja është në zemën tonë, Allahu e qetë në shesh kufrin tanë edhe e kuptoj njerëzit se ti s'pas ke qenë kërkon, ani pse në shikim të jashtëm je dukë si kusë shumë i devotë shumë dhe i mirë. Pse sepse nuk lejon Allahu të gjelar në mesin e muslimanve të ketë dy ftyrësha që mos hetohet dyftyrësia e tyre deri në fund.